djeshmëria e kryetarit bashkisë Tiranës nuk i mungon. Çuditërisht, kjo djeshmëri nuk ka arritur ende tek shoqata e verbërve të Shqipërisë. Organizatë e cila është antare bashkimit Europian të verbërve dhe bashkimit botëror të verbërve. Është vetëmja organizatë e cila përfaqëson në mënyrë dinjitoze të verbrit në të gjithë Shqipërinë. Dhe unë do t'i bëja thirrje dhe t'i paraqes gatshmërinë time. Gjithmonë nëse do të ekzistojë dëshira dhe vullneti i mirë i bashkisë për të bashkëpunuar. Edhe pse e kam detyrim ligjor. Gjithmonë kemi qenë të gatshëm për të pasur një bashkëpunim të tillë, sepse nuk është bashkëpunim që i shërben një individi, por është bashkëpunim që i shërben gjithë qytetarëve të bashkisë, ma e cila merret mbështetja për të vendosur kryetar. E pra, unë nuk dua të zgjatem shumë, se shumicën e kërkesave i kemi shprehur përpara kryeministrisë. Por, edhe një herë, bëj thirrje që Bashkia e Tiranës, në drejtimin e Zotit Erjon Veliaj, do duhet që të bëj më shumë drejt komunitetit të verbërve. Do duhet të bashkëpunoj më fort me komunitetin e të verbërve. Do duhet që të japim mbështetje për të pasur ato shërbime të domosdoshme të cilat komuniteti i verbërve i ka të nevojshme dhe pa të cilat bëhet e vështirë jeta e tyre. Bëhet ajo që Komiteti i Kombeve të Bashkuara ka quajtur përjashtim shoqëror. Pra, në qoftë se nuk ka shërbime, jemi të përjashtuar. Nëse s'ka shërbime, jemi të diskriminuar. Nëse s'ka shërbime, jemi të përçmuar. Ne kemi nevojë për dinjitet dhe kemi nevojë për respekt. Faleminderit shumë edhe një herë të gjithë që morët pjesë këtu e deklaroj të mbyllur të manifestim.